Jemi rikthyer dhe këtë herë në fakt do të jemi me çështjen e ose më atë që njihet si afera e sterilizimit se ka patur zhvillime të paktën sot kanë qenë para gjykatës së apelit në GJKK 2 prej ish zëvendës ministre dhe biznesmeni arrestuar. Ndërkohë jam me kolegun Arsen Rusta. Arsen. Janë arrestuar për aferën e sterilizimit dhe një dëm ekonomik shkaktuar buxhetit të shtetit. Biznesmeni Ilir Rapaj dhe ish zëvendësministri i shëndetësisë Klodian Repaj kanë kërkuar heqjen e arrestit me burg apo lirin duke dalë nga qelia me argumentin se nuk janë të rrezikshëm, nuk prishin provat, nuk do të shmangen drejtësisë. Nga ana tjetër, po ashtu, ndryshime e masës së sigurisë kanë kërkuar Marcela Seriani, pjesë e Komisionit Vlerësimit të Ofertave, Samir Kadiu, Arben Gjata dhe Genz Byrazeri. Mospranija e Arben Gjatës, rektorit e Universitetit Mjekësis, ka është bërë shkak që kjo seancë ditës së sotme të shtyhet për shkak se edhe avokati caktuar kryesisht për ti, prej ti nuk i kishte tagrat për të ta përfaqësuar në gjykatë. Arben Gjata është me masën sigurisë detyrim paraqitje në fakt, ka qenë pjesë aferës së sterilizimit për cilën dy prokurorët Enet Nakuqi dhe Edvin Kondili janë duke hetuar. Në fakt pak ditë më parë në një takim informal me mediat ishte kryeuis PAK zoti Altin Dumani i cili deklaroi se arsyetimi, argumentet e gjykatës dhe gjyqtarit e Rion Bani janë pasqyruar dhe janë marrë për bazë. Aty është kërkuar në fakt të ketë hetim pasuror për dy ish ministrat Ilir Beqa dhe Shkëlqim Cani, për të cilët tashmë edhe ne në MCN Live kemi raportuar se prokuroria e posaçme e ka nisur këtë hetim. Pojda. Ndërkohë, çfarë do thotë pra kjo shtyrje gjatë ditës së sotme, ose kjo procedurë gjatë ditës së sotme, dhe nëse ka të dhëna përse i përket të tjerë personave të përfshirë? Mospranija e tij nuk ka qenë justifikuar, pra rektorit mjekësi zotit Arben Gjataj nuk ka sjellë një argument pse mungon para gjykatës, se kjo është bërë shkak që të shtyhet për ditën e nesërme në ora 9 mëngjesit do të jetë seanca e radhës në gjykatën e apelit kundër krimit të për datën 4, në gjykatën e apelit kundër krimit të korrupsionit. Ata kërkojnë ndryshime masës së sigurisë, ajo çka do të thotë për pjesë të tjera apo për të dyshuar të tjerë në këtë aferë, se hetimi mbetet i hapur, ndoshta do të kemi një veçim të hetimit ose një bashkim teksa do të ketë të tjerë të dyshuar, por kjo është faza e hetimit para prak, kur në mas siguri janë dy personat, paktën si pas prokuris, ata me përgjesit është për krimin e skemave të mashtrime me pasojat më dha biznesmeni Ilir Rapaj dhe nga nga tjetër ish numri 2 i Ministrisë së Shëndetësisë aso kohë Klodian Repaj, i cili ka qenë kreu i Komisionit Vlerësimit të Oferta me antarë të tjerë në një vepër penale kryer në bashkëpunim me Marcela Serianin, Samir Kadiun, Arben Gjatën dhe Genz Byrazeri. Për të njëjtën çështje, për aferën sterilizimit, për orë të tëra është pyetur në prokurinë e posaçme zoti Ilir Beqa, për cilin SPAK ka konfirmuar se do të ketë një fletirje të dytë, por me sa duket është ende në fazën e përpunimit apo mbledhjes së informacioneve, pasi kanë kaluar javë nga i moment dhe ende kjo nuk ka ndodhur. Hetim që ndiqet nga dy prokurorët Kondili dhe Nakuqi, dhe të cilët aktualisht janë fokusuar në hetimin pasuror, jo vetëm të zyrtarëve të lartë, por edhe kompanisë për të kuptuar se si afro një kontratë koncesionare në 100 milion euro ka sjell një dëm ekonomik në buxhetin e shtetit, duke nisur nga mospagimi i faturës së energjisë elektrike që harxhohej nga ky koncesionar në ambientet publike në spitalet e vendit, po nga ana tjetër edhe faturën e ujit që përdoret për sterilizimin e pajisjeve mjekësore. Ndërkohë, ka patur akuza publike për sa i përket edhe mënyrës se si është vijuar, pra kur është bërë procedura në fillim dhe se çfarë realisht ka ndodhur gjatë kësaj kohe kur ka funksionuar pra e gjithë ky proces, pra për sa i përket sterilizimit. A ka indicie ose a dim ne me informacione se do të zgjerohet rrethi i personave të cilët e kanë vijuar pra më tej ose kanë abuzuar? Ndalur tek nisja e procesit të sterilizimit, rezulton se është një investim i buxhetit të shtetit dhe shëndetësisë shqiptare, ka zhbërë një qendër sterilizimi e cila do të ishte funksionale, por nga ana tjetër me ardhjen në qeveri të majorancës aktuale dhe të aso kohë ish ministrit Beqa, është vendosur që kjo kontratë publike, edhe pse kishte një investim të kryer thuese në fazat 78%, ti kaloi privati duke përdorur pikërisht këto asete. Këtu është shkelja e parë ku si
sipas prokurorisë mund vazhdonte ai investim i ngritur dhe të ishte funksional edhe me koston më të ulët. Nga ana tjetër është shpërdorimi i detyrës, është konflikti interesit pasi rezulton pak në ngajtime prokurorisë me biznesmen Ilir Repaj kanë padur jo vetëm njohje të afërt, jo vetëm marrëdhënie, por nga ana tjetër kanë qenë edhe shok klasë një pjesë e mirë për fshikur Lodian Repajn me antarët e tjerë të komisionit të vlerësimit oferta, çka e kanë fshjeru këtë, është një konflikt interesi i pastër dhe do duhet që me njëherë tenderi ose prokurimi publik të mos vazhdojnë dhe të pak të nga këta përfajsues. Nga ana tjetër është dëmi ekonomik në vlerat konsiderueshme, përfatuar energjisë elektrike, por nga ana tjetër edhe përfatuar në ujë të konsumuar ndër vite, i cili vazhdojnë ende konsumohet dhe si pas hetimet të prokurisë, kjo fatur në vënd të paguje nga koncesionari, paguet nga bugjetet e spitaleve, që ka i ka rënduar ato duke bërë pa mundësi për blerjen e ilaçeve apo shërbimet e tjera kirurgjikale, pasi bugjeti harxhohet me këto fatura. Një moment tjetër, të paktën për cilin hetimet vazhdojnë të jenë të hapura, është edhe ai kufizimit të operacioneve, ndërhyrjeve, duke sjell pa mundësinë e dhënjes së shërbime mjekësore pacientëve të cilët vërtet kanë patur nevojë, por për shkak të rritjes së faturave fiktivisht kanë shtyrë në kohë operacionet. Një pjesë po aqë e rënd të paktën për cilin hetimet vazhdojnë, është se për lindjet natyrale, të cilat nuk kërkojnë ato setet kirurgjikale të pajisjeve të sterilizimit, por mund të kërkojnë sete më modeste, siç mund të jenë shtresat apo ndërresat. Për lindjet natyrale, një pjesë e madhe e tyre të ndodhura ndër vite janë klasifikuar si lindje kirurgjikale apo cezariane, pikërisht thot prokuroria për të rritur faturën që buxheti i shtetit do t'i kalonte më pas koncesionarit në pronësi të biznesmenit Ilir Rapaj, i cili tashmë rezultoni arrestuar së bashku me kreun e komisionit vlerësimit të ofertës së partneritetit publik-privat apo njëri ndryshe si koncesioni sterilizimit, ish numrin 2 të Ministrisë së Shëndetësisë Lodian Rapaj. Çështje të tjera të cilat priten gjatë ditës së sotme ose ka patur zhvillime? Momentalisht është fokusuar prokuria e posaçme në një koordinim të veprime me prokurinë e Elbasanit për sa i përket operacionit më të fundit, kur mos haro të një grupi të vrasjeve me pagesë ndërkombëtare, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Greqi, të paktën dy vrasje dokumentuara dhe të arrestuarit të njohur ndryshe si grupi kriminal apo banda e lartë Xhiut, pritet që brenda javës ky procedim penal i nisur nga prokuria e Elbasanit të transferohet në prokurinë e posaçme, pasi janë vrasje për gjakmarrje dhe me pagesë, të cilat janë kompetencë e prokurisë posaçme, nisur nga fakti se një pjesë krimeve të kryera nuk janë vetëm në qarkun e Elbasanit, po ka edhe në Durrës, ka edhe në Tepelen, ka edhe në Berat. Pra marrja e këtyre dosjeve nga prokurit e rrethëve do t'i bashkojnë në një të vetme në prokurinë e posaçme kundër krimit e korupcionit. Një ditë më parë të pyes pak edhe për një çështje tjetër, Arsen. Teksa ne trajtonim nivelin e masave që duhet të ndërmeren për sa i përket mbrojtjes së gjyqtarëve, avokati i cili doli tek pra çështja e Lart Axhiut dhe që mund të ekzekutojë ka qenë në prokurinë e Elbasanit. Nuk dinë lidhje me këtë apo të tjera çështje ose detaje të cilat mund të kenë ardhur edhe nga kjo le të themi dosje e bujshme të paktën e momentit, po që lidhet me botën kriminale. Avokati Gora është një ndër emrat e personazheve të cilët paktën për këtë fazë ku ndodhet hetimet konsiderohet i dëmtuar ose viktim për shkak se ai ka qenë një pjesë e planit për tu ekzekutuar. Gjithsesi qëndrimet e tij kanë qenë jo kronologjike, në çdo media që ai ka folur paktën deri në këtë moment e ka dhënë disa versione nga nuk kishin arsye të më vrisnin, kishte marrëdhënie familjare, kishte marrëdhënie të mira deri tek kërcënimi apo ndje i ndodhur përpara një situate ku edhe ai kërkon mbrojtje si dy prokurorë tashmë të vendosur në mbrojtje të posaçme. Për këtë arsye është thirrur një ditë më parë nga prokuroria aty për të dhënë deklarimin e tij zyrtar, por nga ana tjetër edhe nëse ka apo jo një kërkesë për mbrojtje fizike në këtë situatë të përfshirë. Po ashtu po punohet intensivisht edhe për kapjen e personave të tjerë të cilët janë ende në kërkim, ndërsa më sonë live ka mundur mësoj se edhe praktika ose dosja dhe provat shtes kundrejt kërkesës për ekstradim të parë drejtuar nga prokuroria posaçme kundër
lajrë të gjiut në shtetin grek, kanë britur tashmo në mënyrë diplomatike apo në rrugë diplomatike edhe provat shtesë, si që është pikërisht operacioni fundit kur Mosaro përsa i përket 6 vrasjeve dhe 7 krimeve të mbetura në tentativ nga grupi lajrë të gjiut. Arsen, faleminderit për gjithë sa solën në vëmendje, ditën e mbarë.